Territori shqiptar në ndikimin e motit të qëndrueshëm me diell me temperatura shumë të larta. Në fakt, masat ajrore me origjinë afrikane tashmë kanë përfshirë pjesën më të madhe të Mesdheut, ku më epiqendër janë në Italinë jugore, duke sjell temperatura dhe vlera ekstreme, ndërkohë Shqipëria sot moti është i kthjellët me vrasira të lehta dhe kalimtare më të dukshme në zonat malore, nuk presim që të kemi rreshje. Starton me temperatura 35 gradë. Dita e martë do të sjellë përmirësim akoma më të dukshëm të motit, ku dielli dihet prezent, do të ketë rritje të temperaturave me vlera deri në 37 gradë. Dita e enjte dhe dita e premte do të jenë dy ditët më të nxehta të kësaj jave. Presim temperatura mjaft të larta, të cilat do të shënohen në brendësitë të territorit. Do jetë qarku i Beratit, Gjirokastra, Elbasani, zonat ku do të shënojmë 40 gradë. Në zonat të izoluara edhe mbi këtë vlerë. Temperatura nga 35 deri në 37-38 gradë presim përgjatë vijës së Bregdetit, ku 37 do të jetë Saranda dhe Ksamili. Presim temperatura mbi 30 gradë edhe në zonat malore. Zona disi më e freskët do të jetë zona Juglindjes, pra qarku i Korçës. Ndërkohë moti do të jetë i kthjellët, vrasirat do jenë prezente, të lehta dhe kalimtare dhe nuk presim rreshje. Për sa i përket Republikës së Maqedonisë së Veriut, do të jetë një tjetër vend ku do të përjetojë temperatura mjaft të larta, edhe pse temperaturat sot do të jenë 33-34 gradë, presim temperatura të larta nga e marta dhe në vim. Ditët më të nxehta për Maqedoninë e Veriut do të jetë dita e enjte dhe dita e premte, ku shkupi do të shënojë 38 gradë Celsius. Për sa i përket Kosovës, edhe pse do të jetë në ndikimin e motit të kthjellët, brendësirave të lehta dhe kalimtare, temperaturat aty do jenë disi më të freskëta. Kosova sot shënon 31 gradë, dita e martë e mërkurë sjell një rritje të lehtë të tyre, kulmojnë ditën e enjte dhe të premte, ku Prizreni do të shënoj 34 gradë Celsius. Parashikohet që kjo javë të jetë në ndikimin e masave ajrore me origjinë afrikane.